Edhe tek ajo post arrestim i ish presidenti, ish kryeministri i Ilir Meta një ditë më parë, jemi përsëri me Anesli Bajramema, nuk është deja vu, por do të komentojmë edhe një herë tjetër të gjitha ngjarjet të cilat kanë ardhur më njëherë. Kujt ja merrte mendja Anesli, që do të ndodhte? Anesli në fakt takoi javën tjetër për zhvillimet që do të vinë nga java, po erdhi shumë shpejt takimi. Shumë shpejt. Anesli do të anulohet edhe ana tjetër. Po tani nuk e di. Besoj sepse do besoj që do kemi të tjerë. Me siguri. Por Anesli në fakt nga komentet e para që u bën, po thuaj se të pak të në ata që kanë që dhe afër Metës, ose ata që edhe kanë bërë një analizë më të thellë të gjitha asaj që ndodhin brëm, të tërë ishën dakord në faktin që Meta e dinte deri diku, pra mund të ishte i në djenit të asaj që e priste, ndërkohë që kthehej nga Kosova, apo jo? Meta dinte hetimi që po bëhej ndaj tij pas atyre vizitave që ka pas në SPAK, kemi parë një gjuhë më të ashpër të presidentit Partisë Ilirisë në drejtim të kreut të SPAK-ut Altin Dumani, por nuk dinte që do të arrestohej ditën e djeshme. Ditën e djeshme, siç tashmë është bërë publike, ka pasur të planifikuar një konferencë për mediat Ilir Meta dhe pritej të gjithë që zoti Meta të dilte para medias, por rreth 30 minuta para konferencës ai ishte arrestuar në hyrje të Tiranës dhe avokati i Gencë Kutaj deklaroi se nuk kishte asnjë indicie të ditëve të fundit që Meta ishte në vëzhgim apo po i afrohej dita e arrestimit. Edhe Monika Kryemadhi nga ana tjetër sërish ka deklaruar se as ajo nuk ka qenë djenim, thjesht kanë qenë në djeni për faktin se ata kanë qenë nën hetim, por jo si persona të akuzuar, por si, vetëm si persona nën hetim, se edhe ditën e djeshme edhe njoftimi i SPAK-ut, se zoti Meta nuk është i akuzuar zyrtarisht, prokuroria nuk i ka mbyllë hetimet për t'i dërguar çështën në gjykat, por vazhdon edhe të jetë nën hetim, edhe momenti i arrestimit ai është person që është nën hetim për tre çështje, të cilat shpjetur gjëre gjatë në SPAK në muajt e fundit. Dhe pikërisht arrestimi duhet ishte tema e diskutimeve edhe një natë më parë, por nga jo çfarë pam, e gjithë vëmendja u përqendrua te mënyra se si u arrestua zoti Meta. Dëshmitar brenda në makinën e zotit Meta tregoi një histori tjetër, policia nga nësaj ka dalin me një version zyrtar ku thot që është kundërshtuar me forcë zoti Meta. E kanë kundërshtuar pra me forcë policinë të dy ata që ishin brenda në makinë dhe për këtë arsye erdhi dhe ndoshta ai lloj arrestimi i dhunshëm. Tani si ta ishte një form arrestimi që edhe mund të shmangej, nuk ishte forma më e duhur apo më e mira e mundshme për një ish president, për një ish kryeministër, një ish kryetar kuvendi, një ish ministër në disa dikastere, kryetarin e një partie, një prej figurave më të larta i cili është unik në llojin e tij, se ka mbajtur çdo post të mundshëm të lartë shtetëror, është i vetmi Ilir Meta, edhe dy lidhjet e tjerë kryesor Edi Rama dhe Sali Berisha kanë mbajtur poste të larta, por Ilir Meta ka prekur çdo zyrë shtetërore kryesore në vend. Dhe policia ka deklaruar në deklaratën e saj publike se kanë qenë Ilir Meta dhe shoqëruesi i tij, sekretari për organizimin, që kanë kundërshtuar efektivët, ndaj dhe ai është tërhequr zvarr për të dalë nga makina pasi po kundërshtonte dhe ka pasur edhe fyerje, shkëmbime fyerjesh mes njëri tjetrit. Nga ana tjetër, shoqëruesi i Ilir Metës, sekretari për organizimin, zoti Peca deklaroi se ata ishin të trembur, policia nuk kishte asnjë mjet identifikimi apo të thonin që ne jemi policia, duhet ndaloni, kemi një urdhër arresti apo një mandat nga gjykata për juve, ndaj edhe ka qenë edhe ajo rezistencë në minutat e para, sipas tyre menduan se mund të ishin edhe grabitës apo mund të ishin edhe vrasës, që ka qenë edhe një prej akuzave nga Partia e Lirisë ditën e djeshme që ndaj Ilir Metës mund të ketë qenë edhe një plan për eliminimin e tij fizik, pasi bën këto komente Anest. Plan për eliminim fizik ditën për diell mes të Tiranës. Sipas tyre, duke qenë se policia nuk kishte mjete identifikuese në pjesën ballore të gjithë efektive dhe të gjithë efektivet ishin mbuluar me kapuç, ata mendonin se kishin rënë prej një grabitje apo prej një grupi kriminal që mund t'i eliminonte.
duhet parë, duhet gjejmë pamje të tjera nëse policia mund ketë efektive nga afërt për të parë vërtet nëse ndonjëri prej efektive ka pasur shenja identifikuese apo nuk ka pasur siç pretendon Partia e Lirisë. Pasi policia e shtetit deklaronte se të gjithë çdo gjë është kryer në pjesën e duke më sa kemi parë në pjesën e pasme të trupit, të gjithë efektivet pas janë të gjithë me kurriz. Janë të gjithë me kurriz në ato pamjet që kemi parë, që janë pamje nga larg dhe duket shumë qartë që lexon logo e policisë, por duhet të shohim nëse kanë pasë në pjesën ballore apo edhe komunikimet nëse vërtet u kanë thënë që ne jemi policia dhe duhet ndaloni tani mua më lind një kuresh këtu në fakt. Kemi parë policinë e shtetit që publikon video në portalin e saj për arrestime nga më të ndryshme dhe me pamje audiovizive të personave që ndoshta mund të jenë arrestuar për krime banale po flasë, dhe kemi pasur dokumentim të gjithçka çfarë ka ndodhur. Tani unë jam i bindur që policia e dinte se si mund të ishte një reagim i mundshëm i zotit Metase. Ne kemi parë temperamentin që ka. Ndoshta do të ishte më mirë që i gjithë ky aksion të ishte i dokumentuar dhe të shuanim të gjitha këto pikpyetjet që vinë. Duhet të jetë dokumentuar, policia duhet të ketë pamjet e saj nga kamerat e trupit të efektive apo edhe kamera nga makinat që e kanë shoqëruar presidentin e Partisë Lirisë, pasi sipas informacioneve nuk është se dy makinat e policisë e kanë ndaluar në pozitë.